Është tensionuar situata Esmeralda, në fakt protestuesit kanë arritur të heqin edhe kordonin metalik të vendosur nga policia. Shkak është bërë në fakt, po qëllohen në fakt policët me vezë, si mund ta ndiqni edhe në këto pamje, po qëllohen, po hiqet dhe i gjithë garderoli metalik. Shkak është bërë në fakt një reagimi një prej deputetëve që po i drejtojë seancës, i cili është kthyer me sa duket protestuesve dhe këta të fundit kanë reaguar. Tashmë nuk janë vetëm forcat e rendit, janë dhe ato të ndërhyrjes shpejt, të cilat kanë krijuar menjëherë një kordon për të shmangur një futje në atë që cilësohet si perimetër i sigurisë tashmë nga policia. Protestuesit janë të pajisur me vezë dhe kanë qelluar në fakt, jo vetëm në drejtim të deputetëve, por edhe forcave të policisë. Në këto momente është larguar i gjithë kordoni metalik dhe tashmë me shumë gjasa do të kemi edhe një përplasje fizike, konfrontim fizik mes protestuesve dhe forcave të policisë. Është shtuar edhe numri i protestuesve në fakt, siç thamë, është lajmëruar në orën 10, ku ka edhe një pranit lartë të protestuesve femra, jo vetëm meshkuj, ndërkohë që ka konfrontime të her pas hershme. Protestuesit duan me sa duket që të shkojnë pranë gardit rrethues të parlamentit, ku të kenë mundësi që të vijojnë atë që e cilësojnë aksionin e radhës të tyre, por nuk arrita të identifikojë se kush ishte deputeti, i cili në fakt po bënte gjeste në drejtim të protestuesve, pasi ishte pikërisht reagimi i këtij fundit i cili nxiti këtë situatë, duke sjellë edhe këtë konfrontim të parë fizik mes protestuesve dhe punonjësve të policisë. Mirë, jemi duke parë pra këto pamje, duket se tani ka një qetësi sa do pak, edhe pse kordoni metalik tashmë është zëvendësuar me trupat e policisë, trupat e ndërhyrjes së shpejtë. I shohim që janë aty, ndërkohë drejt tyre hidhet ujë dhe vezë vazhdimisht. Ka përplasje. Po jeni,